është mbledhur këtë të premte forumi ndërkombëtar për zhvillimin e qëndrueshëm të rajonit të Luginës së Vjosës. Mësues e pjesëmarrës ishin kryetarët e 9 bashkive të përshkruara nga Lumi i Vjosës. Në takim u diskutuan potencialet, problematika dhe zgjedhjet e mundshme që paraqet rajoni i përshkruar nga Lumi i Vjosës. Drejtuesit të njësive vendore ngritën shqetësimin për ndërhyrjet për ndërtimin e hecit si në Kalivazh dhe Poçem. Të pranishmit kërkuan përmirësimin sa më shpejt të legjislacionit mjedisor sipas standardeve të Bashkimit Evropian.